se do t'i konsideroj kështu, pa u specifikuar veprën e tyre. Për ju, si përfaqësues i avokatit popullit, është një nismë e mirë, është për t'u përshëndetur, është ndihmuese? Sigurisht që ne e vlerësojmë këtë nismë teorisë, sepse për të bërë amnisti, shikohen një serë rrethanash, kuptohet që është në politikën penale të shtetit, por shikohen edhe faktorë tjerë dhe gjendja e kriminalitetit, po dhe nevojat e shoqërisë dhe të familjarëve të këtyre, të dënuarve, apo paraburgosëve dhe e vlerësojmë këtë. Efekti me njëherë shumë pozitiv i amnistisë cili është? Po, njëherë për njëherë i vjen ndihmë familjeve të cilët i kanë këta persona jashtë gjirit tyre, këta kanë familjarë. Duke filluar prindit, disa kanë lënë bashkëshortet, disa tjerë kanë lënë fëmijë, kështu që i bashkohen familjes, u gjendën atyre dhe i vjen në ndihmë të gjithashme. Por ndërkohë lehtëson edhe situatën në për burgje. Ka mbi popullim dhe aktualisht duhet kemi mbi popullim sipas planave që kemi ne. Kështu që duke lehtësuar gjendën këtu, është dhe i favor dhe për të tjerët që do të ngelen aty kanë kushte më të mira. Pra është për të përshëndetur, por ndërkohë duhet të thënë se ne ende nuk e kemi parë këtë projekt dhe çuditërisht nga vite të tjera na ka ardhur. Nuk e kemi parë ende? Jo, nuk na ka ardhur projekti dhe nga media jemi informuar për këtë. Ndërkohë do ishte mirë sipas vlerësimit ton që na ishte dërguar projekti dhe mund të kishim dhënë mendimet tona për përfitime sipas kriterëve të caktuara apo grupeve shoqërore të caktuara. Ka qenë amnistia pjesë e diskutimeve paraprake me grupet e interesit? Nuk i ka vajtur avokatit popullit? Jo, shikoj. Tipikisht, ekzekutivi, shteti ka detyrimin që projekt ligjet t'i nxjerrë për konsultim publik. Me disa përjashtime. Amnistia është nga ato ligje që patjetër merret mendimi sidomos i organeve drejtësisë dhe ministrive të interesuara, por nuk është nga ato ligje që bëhet konsultim publik, pasi grupi interesit janë vetë dënuarit dhe nuk mund të kërkosh konsultim publik nga dënuarit nëse ti do ta amnistosh apo jo. Përgjigjja është e qartë, gjithë do doni ta amnistoshin. Por megjithatë, le të mbarojmë atë. Jemi prapë brenda afateve. Dje është miratuar në këshillin e ministrave, po mos harrojmë që në fund të ditës amnistia është ligj që do të thotë tagri për të miratuar i përket kuvendit. Dhe patjetër në kuvend ku qytohen për komisione, kushdo që ka interes, përfshirë dhe avokatin e popullit, patjetër që mund të bëjë ndërmjet. Mund të bëhet pjesë. Po. Mos e normal. Do të ishte mirë, e thash që në fillim, që avokati i popullit nuk është një institucion dosido, po është një institucion kushtetues i mbrojtjes drejtave të njerëzit. Kështu që nuk hyn në kategorinë e atyre institucioneve që me termin konsultim publik. Jo, jemi në kushte tjera këtu. Dhe duke e parë këtë, ne mund ta shikonim dhe ta vlerësonim edhe nga ana e misionit tonë mbrojtjes së drejtave të njeriut. Na ka ardhur edhe herë tjera, nuk është keq pse e lëshon, pse e jep për mendim. Kjo është hera e parë që nuk ka ardhur si dokument federal. Kam 24 vjet te avokati i popullit, po ecim rreth 23 mbushën, dhe është hera e parë që një projekt ligji thill nuk na ka ardhur. Mirë. E them këtë me bindje të plotë. Kështu që nuk do të dëmtonte, veç mund të përfitoni. Shumë e vlerësoni që çfarë mund të jepni. Shumë aktorë që janë aq mirë është. Megjithatë prapë po them, jemi sërish jemi në kohë për ta korrigjuar dhe për të bërë pjesë. Por nëse ka nevojë për ndonjë kontribut pozitiv. Të dënuarit për cilët vepra penale do të jenë, le të themi, parashikohet janë të lirë në fund vit. Shiko, un fillimisht se marr rastin me që na ftuat në studio të Serb Pikspari disa detaje, edhe pse nuk kam qenë shumë. Thank you.